Prioritetet e diplomacisë dhe politikës jashtme amerikane tashmë dihen që ndërlidhen me konfliktet kryesore në vend, duke përfshi edhe luftën mes Izraelit, Iranit në këtë moment, por edhe luftën mes Rusisë e Ukrajinës si dhe vatrat e tjera të krizës. Unë e shoh pozitivisht faktin që zoti Trump e përmend edhe Kosovën dhe e sheh si një nga temat të cilat ai do të merret gjatë mandatit të tij, por para se të mendojmë për pozicionin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, vërtet neve na takon që të mendojmë ku është Kosova sot dhe bllokada e cila po vazhdon për shkak kryeneçësisë së zotit Kurti dhe Lëvizjes Vetëvendosje, është e dëmshme edhe për pozicionin e Kosovës, sepse nëse në një moment të shpejt, që nuk mund ta dimë kur do të jetë ai moment, ka një kërkesë nga SHBA-t për të pasur një qasje më proaktive në raport me marrëveshjen potenciale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe nëse ne nuk i kemi institucionet të konsoliduara, kjo gjithsesi që dëmton pozicionin e Kosovës. Faleminderit shumë.